Persian dhe Miss Savina në Red Lightning Premature dhe Miss Savina në serien The Forest Meets Noir. Ju faleminderoj shumë për mbështetjen që më keni bërë me like-a, me komentet të tuaja. Më bëni të ndjem që të bëj më shumë epizoda në këtë miqore, në këtë seri apo në kanalin tim. Kam miqoria si herën e fundit këtu që ishim ku e bën shtëpin tash, të shkojmë qërë, të kontrollojmë, sepse shtëpia mbaroi siç e shikoni dhe tash do shkojmë të kontrollojmë nëse gjim diçka, se gjim diçka, po bëhet natë siç e shikoni, por shpresojmë të gjejmë diçka para na. Okej, mos humbim shtëpinë. Pastaj sonë gjejmë. Okej, do shkojmë nga kjo ami të shtunuruar. Nuk jam sigurt ku shkoj, por do shkojmë. Ka të shkojmë, nuk e di, shpresojmë se do gjejmë diçka. Okej, nuk ka asgjë këndin, ndoshta ka kjo anë erdha unë. Nuk jam shumë i sigurt. Okej, dy shtëpi këtu kempi, këtu kam qenë. Do shkoj përsëri në shtëpi më qërë, të mos më ndodhë, sepse do shkoj të flej në fakt, sepse u bën natë më qërë, dhe do dalin poshtu edhe zombit që do bëhet ekstra edhe mërën. Okej, më ushtim për para se nuk mund të vrapojnë. Okej, tash të shkojmë. Kjo spata vërtet është shumë mirë. Shikoni. Për kur kemi filluar me seri miqëror deri tash. Okej, mund të flem. Okej, super, mund të flem. Të flem tash miqëror, do kalojmë natën dhe do ngrihemi ditën miqëror. Okej, hapim deri këtu. Një mëngjes tjetër. Okej, do shkojmë, nuk e kam idenë se ku do shkoj. Okej, do shkojmë nga kjo anë, shpresoj të gjem diçka. Nuk e di se ku do shkojmë shur, ku s'kam qenë. Okej, qëfar është ajo? Wow, një kem për sëri. Do shta unë kam qenë këtu? Jo, nuk është koka këtu. Po, mi qërë, gjetëm një kem, mi qërë. Do e bastisim, do i vrasim gjithë këto kanibale të uqojmë. Se mund gjem diçka, ndoshta, nuk kam i sikur. Okej, më lishuan dy kanibale, besa, u bëllek, mi qërë, vrite, nuk e di mi qërë, pas ka shumë leg. Okej, shumë armor më da. Okej, nuk e di mi qërë, sepse ka shumë leg. Nuk e di se qëpar ndodhë mi qërë. Okej, edhe këtë, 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 edhe këtë. Shiko sa avash mi qërë. Nuk e di ka leg, qërëm se. Si shikoni ka shumë leg mi qërë. Nuk e di pse. Por do e vazhdojmë. Okej, morëm helmet s'kemi marrë. Oh, heavy cannibal. Do i vendojmë këto njërë? Shpesem të jenë në të mira. Okej, shumë se qëfar kemi këtu. Mos gjemë dhe një chest këndi anash. Nuk shikoj asë gjë. Shika sa leg mi qërë ka. Nuk shikoj asë gjë. Dhe shime dhe zarmin. Okej, dhe shkojmë nga kjo anë besoj. Shumë se qëfar mu të gjemë tjetër. Farë se do e vazhdojmë me vështë pinë. Okej, letë të shkojmë në shtëpi, të shkojmë ka kjo anë njërë, shkojmë se qëfar mund të gjemë tjetër, sepse mos arrojmë edhe shtëpin ku jemi dhe në dhiri shpia të tamam punë. Kam prishur e kam bastis edhe azarmin këtu. Okej, super. Okej, super, edhe ora është mirë këtu. Ka shumë kohë dheri sa të bëhet natë. Okej, kemi kohë. Okej, shpia, super. Okej, dëshkëm nga kjo anë tash. Vetëm që mos e humbim shpinë një gjurë, se atër dhe humbim gjithë qka që kemi bërë.
Ok. Toma duas. Minha linha, se não descar, ok. Tudo bem, escopim, passo escopim. Tomara impacto, mas do tipo passar jama do tipo piek si thon asaj do tipo piek si thon asaj si thon asaj është një si thon do unë sa që do shojm tash në shtëpi. Vamos ver aqui tudo, bem fornes. E aqui é que é melhor, devem fornes aqui tudo. E pastai devem rir aqui tudo. Forest me sa e di unë në Forest pastaj se kom parë një episod në YouTube të një anglisht që e kishte mund të gjesh edhe birin tënë, ndoshta edhe këtu është biri jot dhe kur e gjen birin tënë duket se mbaron, nuk e di, nuk jam i sigurt, por shpresojmë se edhe këtu do jetë biri im, do mundohem të marr, do mundohem të bëj map.
Certo? Super. Dëbëm gjithë të dhe pastaj do i vendojmë dru. Pak dhe do marrëm. Të bëjmë mapën, por mission ruar të bëjmë në episodin e 4 shqerë map dhe pastaj do shkojmë të gjejmë birin apo qëfar do pike ka kjo dhe gjithë kjo sëri. Kemi shuar dëshimi e rësjetën në episodin e 4. Peace!